Unë jam Thoti, Atlantidasi, zoti misterit, rojtari kohrave, mbreti plotfuqishëm dhe magjistari që jetoj në jetë jetëve. Sepse unë nuk vdes si ju, jam ai që kalon sallën e Amentit, aty ku lumi jetës rrjedh në përjetësi. Kam kaluar yllësitë e botëve të errëta, që të çojnë drejt dritës, e po aqherë kam ripërtërir forcën dhe potencialitetin që ju asqë nuk e njihni. Tani po shkoj në sallën e Amentit, por bëni kujdes, o njerëz, sepse nëse keni tradhëtuar mësimet e mia, dikur unë do të rikthehem dhe do t'ju fus sërish në përshpellat nga të cilat keni ardhur. I madhi Ra, shkencëtari, studiuesi, hyjnia, madhështia e një hyu që u bë legjendë, Thoti i Atlantidës. Mendjendrituri që i dha shkëlqim njerëzimit, që nga këtu nga Egjipti i lashtë, nga ky vend aq misterioz sa dhe vetë Thoti. Po kush ishte Thoti? Si ishte mundur që mira vite më parë, atëre kur shkrimi dhe këndimi nuk ekzistonte, dhe kur njerëzimi jetonte në përshpella, u shfaq dikush që ndriçoi gjithë botën? Kush ishte në të vërtetë Thoti? Dhe nëse ishte njeri, nga i mori ai këto njohuri? Për Thotin ka mendime të ndryshme, por zakonisht i gjithë bien dakord që Thoti është një nga dietarët e perëndive të lashta, i cili mbeti në tokë dhe i mësoi njeriu profesionet. Sipas studiuesve të arkeologjisë rreth viteve 2700 para erës sonë, do të lëzonte një nga civilizimet më të rëndësishme të botës, ai i Egjiptit. Qindra studius nga mbar ruzulli rreken të zbërthejnë enigmat që fshe figura e Thotit edhe shkrimit e ti. Thuhet se Thoti kishte shkruar 42 libra, të cilët zbulonin sekretin e gjithësisë. Shkrime të cilat sipas gjasave vinin nga yjet dhe që Perëndia Thoti i pati shkruar vetëm për mendjet e ndritura. Këto shkrime nuk u gjendën kur, sepse ndër vite u fshehen me xhelozi nga ata që i zotronin. Për to shkruhet që në kohën e Ptolemeut, sovranit e Egjiptit të viteve 300 para erës sonë, i cili i kërkon të këshiltarit të tij të konsultoheshin nëpërmjet të diturive të këtyre librave. Vite më vonë thuhet se princi Neferkaptah, pas shumë kërkimesh, gjeti disa nga librat, të cilat i lexonte me ëndje të madhe. Madje në një nga papiruset e zbuluara në varrin e tij shkruhet se princi, para se të vdiste, urdhëroi që librat të varroseshin bashkë me të. Egjiptologu francez Gaston Maspero shkruan se Keopsi i kërkoi librat e Thotit deri në ditën e fundit të jetës së vet. Thuhet gjithashtu se letrat e tarokut janë kopjuar nga librat e Thotit. Thoti ishte autori i librit të këngëve të perëndive, pra krijuesi i muzikës. Madje edhe matematika, fizika e të gjitha njohuritë thuhet se vinin nga Thoti. Shumë përkras të kësaj teorie thonë se edhe piramidat u ndërtuan sipas udhëzimeve të tij. Në fakt, sekreti i përpikmërisë së koordinatave ujore të tyre nuk zbërthehet akoma dhe sot. A mundet që Thoti të ishte thjesht një njeri? Le të themi se po. Por atëre, si është e mundur që mira vite më parë, kur Egjipti dhe mbar bota jetonin në primitivitet, i madhi Thot shpjegonte me përpikmëri universin? Edhe me Zotin, edhe me yjet, edhe me hapsinën kozmike, por kush i ledhon dhe i punon në jetë, i vlen edhe për jetën e përditshme. Në Dhjetën e Vjetër tregohet që 12 ose 13 perëndit e ndryshme i ka mësuar njeriu profesione të ndryshme. Përveç atyre që përmendëm lart, thuhet se edhe pllakat e zmeraldit janë shkruar nga Thoti ose janë riprodhimi të shkrimeve të tij të humbura. Nën rënojat e piramidës së Keopsit, rreth viteve 1930 do të bëhesh një gjetje shumë e rëndësishme për arkeologjinë dhe për mbar botën. Por çfarë janë pllakat e zmeraldit? Çfarë shkruhet në to që të çojnë në mendimin se janë me priardhje hyjnore? Ka shumë studiuës që mendojnë që edhe një libër, Pllakat e Emeralta, është libri i Thotit, i cili është shkruar në kohën kur ai ishte në Atlantidë. Pllakat e Emeralta janë përkthyer nga një shqiptar që ka jetuar në Gjermani, por nuk dihet identiteti i tij, është ruajtur në mënyrë sekrete, anonime.
Kjo vërteton, do më thënë, që edhe vetë plakat për, jam të shkrujt me në Shqipë, sepse vetë një mëndje shqiptari, ato mund t'i dëshifroj, mund t'i dekodoj. Pas të mbyrës së Atlantides, e cila mund të këtë ndodhur, ose për shkak të një lufte që mendohet nukleare që mund të këtë ndodhur me kontinentin tjetër, të dominuar nga zinë që është Lemuria, e cili ka qenë në oqeanin paqësor, janë goditur me armë sofistikuara, me plutonium, dhe janë fundosur. Njeri mendohet që është fundosur Lemuria 120.000 vjet para në mënyrë të menjëhershme, kurse Atlantida është vendosur më, është fundosur më nga dalë. Kur flasim për Thotin, flasim për një shqiptar që i përkiste epokës së qytetërimit Lemurian. Qytetërimi Lemurian dhe Atlantidas nga përmbytja e madhe, ka qenë një luftë ndërmjet racës Pelazgë dhe racës Drakoniane. Dhe këtu u përbëdhe që u shpërbëdhe planeti Tokë. Dhe planeti Tokë ka pasin vetëm një kontinent. Në bazë të kësaj lufte, që ka qenë një luftë me armë nukleare, kjo arriti përbëri atë që Çavi dhe që u krijuan, domethënë, 5 kontinente. Pllakët e Esmeraldit janë ngjyrë jeshile. Në to janë skalitur udhëzime dhe mësimet e Perëndis Thotë. Thuhet se dikur ato ishin 10 dhe më vonë ndan dhe u bën 12. Pllakat e Esmeraldit janë krijuar nga një përbërje materialesh që i bën ato të pathyeshme e që të mos prishen kurrë. Ato janë prodhuar që të mbijetojnë kohrave. Teknologjia e propunimit të tyre është e pariprodhueshme edhe sot e kësaj dite, gjë që na bën të mendojmë se janë produkte të një civilizimi që nuk gjendej në planetin tonë. Por ka një këndvështrim, sipas të cilit pllakat mund të jenë edhe 10 urdhëresat e Mojsiut. Po, gjatë studimit të librit të Thotit, unë arritë në konkluzion që Thoti ka qenë i pari i profetë mas përmytis, edhe në fenë mëslimane quhet profet Idris, njëf dhe Kurane njëf, edhe librët e fesë. Mirë po, nuk i kanë marrë për asytë si libra, sepse e mbazu ke Biblia dhe ke libra tjerë. Pllakat e Esmeraldit ka kohë që nuk gjenden më. Ka nga ta që mendojnë se zhdukje e tyre u bën nga nazistët, pasi morën prej tyre teknologjin luftaraket përparuar, si që qenë raketat V1 dhe V2. Dikush tjetër thotë se u fshehen në malet e Himalajas, para se të fillon të lufta. Nuk ka pra asnjë indikacion të sakt për shkaqet dhe mënyrat e zhdukjes së tyre, por duke u nisur nga kriptografia e tyre, amëncohet se mund të kenë qenë edhe mikroqipe të sillen në tokë nga një racë aliene superiore. Ka dhe njerëz të cilët kanë pasur kanalizime, siç është profeti i fjetur që quhet Edgar Cayce, i cili ka jetuar në vitet 40 në Shtetet Bashkuara, ka qenë një taksixhi i cili natën komunikonte dhe fliste në gjumë, dhe kur zgjohej në mëngjes nuk mbante më ta zgjat, por vllai i tij të gjitha ato që ai fliste gjatë natës në gjumë ja shkruante, dhe pastaj më vonë vinin dhe studiosë të cilët dëgjonin çfarë ai theshte, dhe mendohet që ky ka marrë informacion nga kanalizime të ndryshme, i cili ka shërbyer për të orientuar njerëzit në historinë e tyre të humbur, sepse njeriu është një qenie i cili ka rënë në nërësirë, nuk di origjinat e veta. Ka nga ta që dhe thonë se Thoti dhe Hermesi ishte e njëjta figurë. Në fakt, po të lexosh pllakën e Esmeraldit e Hermesit, duket sikur ka diçka të përbashkët me fjalët e skalitura në pllakat e Thotit. Ja se çfarë shkruhet në pllakën e Hermesit. Më quajnë Hermes Trismegister sepse jam tre herë i madh. Unë njoh Trinitetin, trupin fizik, energjetik dhe astral. Kush njeh thelbin e këtyre komponentëve, njeh krijuesin, dhe kush njeh krijuesin, njeh krijimin dhe bëhet i pavdekshëm, njeh çdo gjë që është lart dhe poshtë, në pafundësi. Ne na është mbjell në mendje që jeta është lineare, duke menduar që ne jeta fillon me lindjen tonë dhe mbaron në momentin që ne kalojmë në fazën e tranzicionit. Ndërsa e vërteta është tjetër. Ne kemi jetë ciklike dhe mbas vdekjes që rëndom që siç e quajmë domethënë në gjuhë popullore, shpirti lë trupin dhe ai jeton në një dimension tjetër. Dhe në këtë dimension ai jeton në të gjitha rrafshet e ekzistencës derisa shkon edhe një herë ke burimi dhe rimishërohet në një trup tjetër fizik. Sepse dhe vetë qëllimi
është që qenia njerëzore ose shpirti, pos mori trajt materiale, nuk mund bëj ekzistencën e vet. Kështu që sipas jush do të thotë që thoti nëse ka gjetur Chelsea-n edhe ka vitur këto ka patur këto njerëz ai jeton akoma? Absolutisht po. Ai i ka dhënë rëndësi i jetës, domethënë e ka vlerësuar materien, nuk ka qenë i përdorur nga materia. Thoti mendon dhe presupozohet që ai është gjallë sot e kësaj dite dhe jeton në Shqipëri. Por ai ka vibracione të tilla aurike që është shumë e vështirë për t'u identifikuar dhe nga njerëz të tjerë, domethënë që kanë aftësi ose potencial me pa aurat, për arsyeën e vetme sepse ai manipulon fushën aurike. Dhe duke manipuluar fushën aurike ai nuk bën dhe identifikimin. Datimi i moshës së pllakave të smeraldit të thotit është 52.000 vjeçar, dhe kjo përbën çudi, sepse shkenca nuk njeh një zhvillim të qëndrueshëm të dijes së njerëzimit në ato kohra. Shkenca ka përcaktuar moshën e piramideve si 4.000 vjeçare. Por dhe këtu ka diçka që nuk shkon, që nuk përputhet me dinit e njeriu të aso kohë, sepse shkenca e aplikuar në to është me të vërtet hyjnore. Që nga përmasat super perfekte, nga distancat gjeometrike madhështore, e deri tek rafigurimi i konstelacionit të Orionit në shkallë zvoglimi. Për të mos folur pastaj për prerjen e gurve me një teknologji të pashoq, apo për energjinë që piramidat rrezatojnë. Pra shumë gjëra të bëjnë të mendosh se ato nuk mund të jenë krijuar nga një civilizim i rëndomt, por nga një civilizim tepër i zhvilluar. Dhe linja e këtij arsyetimi të çon te thoti. Na i thotë që jemi të radhë nga yjet në forma të ndryshme, në forma energjie, në forma ato që po thotë fizika kuantike sot, thotë i ka thonë para 12.000 vjetëve, ke libër e ti, edhe më interesante është që unë aty gjej për fizikën kuantike, unë aty gjej teorinë e relativitetit, unë aty gjej që libri i thotit është ripërkthy në vitin 1923. Aty flitet për anije kozmike, që flitet për problemin e teorisë e relativitetit, që nuk ishte shpik akoma. Thoti shkruante se ishte Atlantidas, dhe që kur Atlantida u përpi nga ujrat, ai zbriti në këtë vend. Duke qenë i pavdekshëm, pra një qenie jo njerëzore, ai qëndroi në këto piramida që veti ndërtoi për 16.000 vite me radhë, dhe pastaj u largua. Ato para 12.000 vjetëve i kam pas ditë, kam pas bërë me anije kozmike, kam pas ditë që është fizika kuantike, që është teoria relativitetit, etj. Lidhet me dimensionet paralele, janë të gjitha mrena këtij libri thotë. Por le të vazhdojmë mëtej, sepse ajo që na intereson në mënyrë të veçantë është diçka tjetër. Sipas gjasave, priardhja jon Pelasgo Ilire thuhet se vjen direkt nga ai, nga thoti. Po sa mund të jetë vërtet kjo? Një nga studiuesit që mendonte se priardhja Pelasgo Ilire vjen nga thoti ishte dhe Giuseppe Catapano. Ai pas disa viteve studim në për Egjipt dhe në për piramida, tha se thoti ishte paraardhësi i ynë. Pikërisht për këtë ai shkroi dhe librin Thoti fliste shqip, botuar në vitin 1984. Që thoti fliste shqip e ka vërtetuar dhe hulumtuesi i famshëm shqiptar Giuseppe Catapano, që arbëresh që është marrë rreth 42 vjetë vetëm me studimin dhe ka dalë në përfundimin logik që thotë i fliste shqip. Sepse të gjitha elementet që të qojnë ato i zbërthejnë vetëm shqipja. Dhe si zbërthejnë shqip, zbërthejnë vetëm nga sistemi i mënyrës së foljes, që ne e kemi fjalët një rokshe, kemi të bëjmë një bashktingëllore kape me një zanore lidhe ne bëjmë një fjalë. Për shembull, merre bashktingëlloren ka. Kë, veri një, ka, veri një, ki, marim bashktingëllore së, veri një, y, sy, veri një, i, si, veri një, sa, kemi të bëjmë një fjalë. Dhe këto kanë të bëjnë pikërisht me simbolikën që na kanë erdhur nga thoti, që është baza e çdo gjuhe të botës. Libri im mendoj që është libri i dytë mas Giuseppe Catapanos, që është shkruajtur për thotin. Edhe ke libri im unë e kam citu zotin Giuseppe Catapano, që mas 42 vjetë studime, a i arriti në konkluzion që gjuhë e thotit është gjuhë e vjetë e Shqipe, Pelasgo Ilire, dhe këte botët duhet të pranoj. Edhe a i paraqit fakte të pakundështueshme.
Giuseppe Catapano shkruan se jo vetëm sipas studimeve të tij, por edhe nga shumë studius të tjerë, kuptohet se Thoti ishte ai që përhapi shkencën diturinë, nga morën mësimet e tyre mendjet më të ndritura. Gjatë studimit të tavullit të Zmeraldit të Thotit, arritën në konkluzion që me të vërtet gjuha Thotit ka qenë gjuha Shqipe. Aty gje fjalet Ardal, Arulu, Arelik, Dore Lidha, Lahumir, Gojhana, Vehe Malitësht, edhe shumë formule që autori, një Amerikan Dore Al, thotë që këto e formule të pakuptushme në të gjithë gjuha të botës. Por në Shqipë të ishin si fjalë të sotme. Fjalë të pakuptueshme. Për mua si shqiptar ishin fjalë sikur po flisin sot. Aty shoh bilës edhe emra, unal, undal, sikur ishin në dy dialektet që ka Shqipëria sot. Pra edhe në atë kohë kanë qenë dy dialektet që këtu dalin nga gjuha gjegniste, që këtu bën spostimin vetëm një dialekt lan. Kur ne kemi që nga thellësia e shekujve që kanë ekzistuar dy dialekte, pse duhet bëjmë të ndarin? Edhe kjo ka qenë qëllimi im që e kam shkruar në dialektin gjeg atë libër. Cilësi kërkimeve të Catapanos ishte ajo e studimeve të rrejmëve të gjuhës e skuera të baskëve në Spanjë, që sipas tij ka qenë baza e gjuhëve hitite, hebraishte, arabe dhe shqipe. Sipas Catapanos, gjuha e skuera ishte gjuha që përdorej në atë kohë nga Thoti në Egjiptin e Lashtë. Po a mund të jetë vërtet kjo? A mundet që gjuha shqipe të jetë baza e gjuhëve në botë, apo thjesht është një gjuhë që i ka mbijetuar kohrave? Por Catapano nënvizon se ishte Thoti, i cili kryoi gjuhën duke e sjellë atë në territorin egjiptian. Sipas tij, fakti i pamohshëm është Pietra di Rosetta, pra guri rozë shkruar me hieroglife, i zbuluar në Rashid të Egjiptit në vitin 1799 pranë lumit Nil. Studiuese Maria Teresa Pizani jep një përshkrim të detajuar për këtë. Jo vetëm kaq, por ajo nënvizon faktin se perandorët e parë romak përmendin se vinin nga Pelasgo Ilirët dhe se ishin këta të fundit që krijuan Romën. Kuptohet kështu dhe arsyetimi për prezencën e gjuhës shqipe në atë kohë. Po, kush ishte dhe çfarë ishte Thoti? A ishte njeri apo ishte një qenie një race tjetër më të zhvilluar se njerëzimi? Thoti është gjallë dhe e vërteta është këtu. Që këtu në planetin tokë ekzistojnë mbi 300 njerëz që kanë një moshë relativisht ndërkohë më shumë të madhe që janë rreth 700-800 vjeç. Thoti është mbi 14.000 vjeç. Ai ka të gjithë potencialin për rigjenerimin e qelizave. Ai ka gjetur çelësin e tetrapolarit magnetik. Sepse gjysma e trupit është elektrike, gjysma është magnetike. Dhe kjo ndodh edhe në bazë të elementëve. Mendohet që popujt të ndryshëm që ngelen nga përmbytyja e madhe, siç janë dhe Pelasgët, të cilët mendohet që kanë pasur një shtrirje goxha të madhe nga Spanja deri në Japoni, ku bën pjesë edhe Ilirët, janë me origjinë nga ylli Lira. Edhe në galaktik sipas dosjes smesh të KGB-s dhe mbas informacioneve që ata kanë pasur dhe komunikimeve të ndryshme, ata mendojnë që edhe në gjithësi ka një luftë ndërmjet jashtëtokësorëve për zotërimin e sistemit tonë e galaktikës sonë yjore, ku bën pjesë dhe ylli Lira. Sipas autorit David Icke, në librin e tij Rizgjimi i Luanit, botuar nga Helga's Secrets, Thoti nuk i përkiste qenies njerëzore. Ai shkruan se nëpërmjet pllakave të smeraldit kuptohet faremirë se nuk janë shkruar nga ne, por nga një racë aliene, që për të janë reptilianët. Bile i thotë se grupi sekret që sundon botën ka marrëdhënie të ngushta me këtë racë dhe se janë pikërisht ata që udhëzojnë grupin. Ka disa lloj organizimesh për cilat nuk po flas, të cilat mendohet që një pjesë prej tyre ndihmojnë me teknologji perëndimin, rendin e ri botëror që quhet, dhe një pjesë tjetër, siç janë dy si mendohet që ndihmojnë me teknologji Rusin, ish Bashkimin Sovjetik, për shkak se dhe ato janë në luftë në hapësirë për zotërim të sa më shumë planeteve. Përkthyesi i këtyre pllakave, Maurice Doreal, pohon se i ka gjetur pllakat në Egjipt dhe i ka përkthyer plotësisht në vitin 1925, por e drejta për publikim e një pjese të tyre i është dhënë shumë më vonë. Kush i lexon pllakat e Smeraldit, kupton se ato nuk flasin për ne, por për bijtë e hijeve që manipulojnë materien dhe realitetin, shkruan David Icke.
Më 29 dorë të vitit 2010, në teatrin Titano të San Marinos në Itali, unë bajt takimi me titull Kolonia Astrale e Atlantidasve të ashtuquetur Pelask dhe origina e civilizimit tonë. Merte pjesë dhe drejtori ufologjisë nacionale italiane Roberto Pinotti. Duke u nisur nga shumë gjetjet e arkeologjisë në përbot dhe nga faktet historike, Çelësi i zbërthimit të enigmave të civilizimit qëndron tek marrja në konsiderat serioze e përmbytjes së madhe universale për të kuptuar të vërtetën. Atlantidasit ose Pelazgët ujinor, siç quheshin atëre, ishin aristokracia që i mbijetoi përmbytjes, duke e rifilluar çdo gjë nga zeroja. Sidoqoftë, edhe në këtë kongres internacional, u nënvizua se Pelazgët ujinor vinin nga Egjipti dhe që ishin ata që shpërndan diturinë e mbi të gjitha gjuhët në botë. Në këtë kuadër, Katapano, por dhe Dangjelie të tjera koma, kanë pohuar se gjuha shqipe është folur 12.000 apo dhe 20.000 vite më parë. Por le të bëjmë një analizë të pllakave. Struktura atomike e grimcave është fikse. Kjo do të thotë se nuk duan t'ia dinë fare për kohën. Mund të jetojnë në përjetësi, meqense nuk dëmtohen nga proceset kimike. Ky konfirmim vjen nga shumë autor, por shkenca e Mirfield nuk e pranon që ato të jenë të moshës 52.000 vjeçare. Po pse? Çfarë fshihet prapa këtij mospranimi? Mos ndoshta kemi të bëjmë të vërtet me një civilizim jo njerëzor, apo ndoshta dikur ka patur një zhvillim më të madh se sa ky yni, dhe kur çdo gjë është përmbysur, ata që sundonin në vite kanë mbajtur nën kontroll njerëzimin? Ndoshta po, sepse edhe për këtë ka një teori. Teoria mban emrin Brotherhood of Atlantis, pra vllazëria e Atlantasve, një grup njerëzish të cilët mendohet kanë qenë të mbijetuarit e Atlantidës dhe që duke mbajtur të fshehur diturinë, kanë mundur të sundojnë popujt për më shumë se 12.000 vite. Në përplakë janë skalitur shkronja të gjuhës antike Atlantidase së bashku me disa rrath prej ari. Si pas një studimi të kryer nga një biolog, thuhet se pamja e shkronjave, duke i vëzhguar syri njerëzor së bashku me tingujt kur i përmend ato, ndikojnë në valet e trurit. Në legjenda, ato njihen si misteri antik dhe thuhet se dituria e atij që ditë lexoi me sy dhe mendje të hapur, do të shkojë në oktavën herc. Thuhet se pikrisht nga Thoti morën mësimet Pitagora, Sokrati, Platoni e të tjerë mendje të ndritura, të cilët ishin nismëtarët e zhvillimit tonë. Sidoqoftë, nëse Thoti fliste shqip apo jo, nëse nuk ishte njeri dhe vinte nga yllësitë të tjera, për ne ai ishte triumfi i një dije që shpalosi udhëtimin ton drejt botës së sotme. Dëgjoj, o njeri, fjalët e mençurisë. Kushtoj vëmendje zërit të Thotit, Atlantidasit. Lirisht ta jap ty diturinë time, mbledhur në kohën dhe në hapësirën e këtij cikli. Zoti mistereve, dielli mëngjesit që jeton përgjithmonë, biri dritës që shkëlqen ndritshëm. Jam Thoti, mësuesi i të gjithëve. Shumë kohë më parë jetoja në Atlantidën e përmbytur, duke zbërthyer misteret dhe ligjet atje lart mbi dijen e kufizuar të njerëzve. Në zemrën time u rrit një dëshirë e zjartë për të ndjekur shtegun që të çon drejt yjeve. Të shumta janë yjet që kalova në udhëtimin tim, të shumta racat në botët e tyre. Disa zhvilloheshin drejt lartësisë, ashtu si yjet e mëngjesit. Të tjerë rrëzoheshin poshtë në errësirën e natës. Dije, o njeri, nëse fiton pastërtinë e trupit dhe të mendjes, do të fitosh dritën, dhe është ky Çelësi. Sepse nëse ke fituar dritën, fiton përjetësinë. Pastërtia në mendje dhe në zemër është rruga drejt njohurive universale. Por ti nuk do ta kuptosh kurrë nëse mbetesh në ignorancë, dhe ignoranca do të të degradojë dal nga dal. Nëse don të zbulosh misterin e memorjes tënde, që mund ta mbash në përjetësi, atëherë mund të jetosh sa të duash dhe në këtë trup të duash. Trupi juaj është si një planet që vërtitet rreth diellit, që është dituria. Mbërtheje dhe do të jesh i pavdekshëm, sepse ti toksor nuk je biri tokës, por je biri dritës kozmike të pafundme. Tani mbylli syt dhe udhëto drejt dritës.